Komiteti i Konventës së Bernës në Këshillin e Evropës i bëri thirrje Maqedonisë së Veriut që të ndalojë të gjitha projektet dhe aktivitetet aktuale që janë në kundërshtim me dispozitat e UNESCO-s. Të shtyhet miratimi i dokumenteve kyçe deri në miratimin e rekomandimeve të UNESCO-s, të ndalohen të gjitha procedurat për urbanizimin e mëtejshëm dhe aktivitetet tjera ndërtimore në dhe pranë zonave të mbrojtura, duke përfshirë procedurat administrative për të njëjtat, si dhe të gjitha procedurat për legalizimin e ndërtimeve pa leje. Ovo znači deka sega mora da se stopira sa ovije procesi i mora da se sedni na masa i da se diskutira kako ponataka ovaj problem ke se rešava. Od nacionalno nivo pa i na lokalno nivo. Sega nije kako građanske organizacije se trudime da go aktualizirame ovaj problem, da se iznajde rešenje, bidejki деградацијата на природното и културното наследство продолжува и не стопира. Сипас амбиенталистове, ky është një tjetër karton i verdh për vendin nga institucionet ndërkombëtare. Dokumentet e tilla të dërguara nga Këshilli i Evropës janë një masë fillestare që duhet të ndërgjegjësojë institucionet dhe subjektet që punojnë në mbrojtjen e trashëgimisë natyrore dhe kulturore. Komiteti i bëri thirrje shtetit të ndalojë të gjitha projektet dhe aktivitetet aktuale që janë në kundërshtim me dispozitat e Konventës së Bernës, derisa të kryhet misioni për të anuluar miratimin e dokumenteve kryesore deri në miratimin e rekomandimeve të misionit në teren për të ndalur të gjitha procedurat për urbanizimin e mëtejshëm dhe aktivitetet e tjera ndërtimore në dhe pranë zonave, si dhe të gjitha procedurat për legalizimin e ndërtimeve pa leje në këto territore. E nga ana tjetër, Maqedonia dhe Shqipëria duhet të përpilojnë një plan të përbashkët për mbrojtjen e rajonit sipas rekomandimeve të UNESCO-s. Treba se albanskata i makedonskata vlada da imat nekoj konkreten plan za ovje što se vikat hotspotite dvo regionu. Protiv ovoj što je situacijata, nije imame drugi inicijativi, фактички што не почитуваат сите препораките што УНЕСКО дава за регионот. Маќедонија е Вериу дhe Шиприја, си штете që менаджојнë rajonin e Ohrit si trashëgimi kulturore dhe natyrore botërore, duhet të dorëzojnë raport në UNESCO për progresin e realizuar në zbatimin e aktiviteteve për mbrojtje. Për mbrojtësit e mjedisit, zëshëm thonë se asgjë nuk është bërë që Ohri të mos jetë në listën e zonave të rrezikuara. Vazhdon urbanizimi pa kontrolluar, objektet e egra nuk janë larguar dhe nuk bëhet kujdes për mbrojtjen e liçenit të Ohrit.